Dita e hënë ka nisur qetësisht në Durrës, por pa mundur të fshi pasojat e lëna nga lëkundjet sismike të 21 shtatorit. Në një intervistë për Radio Televizionin Adrianet, përgjithësi i emergjencave civile pranë prefekturës së qarkut Durrës, Artur Legbello, bëhet një bilanc të dëmeve materiale të shkaktuara nga tërmeti për të tre bashkitë që mbulon ky qark: Durrës, Shijak dhe Kruj. Durrësi ka pasur rreth 1024 mos gaboj banesat evidentuara të dëmtuara nga tërmeti, ku bashkia Shijak rreth 422 banesat të dëmtuara nga të evidentuara dhe të dëmtuara nga tërmeti, dhe Kruja 207 banesa të dëmtuara dhe të pjesërisht nga tërmeti. Në të njëjtën kohë, zoti Legbello sqaron se në dy qendrat e pritjes gjenden aktualisht rreth 190 persona. U vendosën tre qendra për të qëndruar atje. Plus u hapën dy qendra pritje, siç është konvalescenca e ushtrisë mbrojtjes, ashtu dhe ajo e rendit, afërsisht rreth 1300 shtetë të dyja bashkë, ku aktualisht është edhe konvalescenca e mbrojtjes janë rreth 80 persona, kurse te konvalescenca e Ministrisë Arendit janë rreth 110, ky numër lëviz sepse kush shqetësohet ikën është gjithmonë evaziv. Sipas shefit të emergjencave civile, faza e evidentimit të dëmeve ka përfunduar. Grupet e punës kanë mbaruar për sa i përket evidentimit të dëmeve të shkarkuar nëpër banesa, ku jo pak edhe ato i kanë klasifikuar si detyra ekskluzive që e ngarkon ligji nëpërmjet vendimit 329 të Këshillit të Ministrave, që është përcaktuar shumë qartë lidhur me procedurat e konstatimit dhe quhet proces verbali të konstatimit të gjendjes aktuale, ajo që shipet, fotografohet, certifikata familjare dhe mbyllet si dosje për të kaluar pasaj në procesin e vlerësimit e tjera tjera që i punojnë grupet e bashkisë. Pavarësisht që afati kohor i evidentimit të dëmeve ka kaluar në bazë ligjit është brenda 5 ditësh dhe pjesa tjetër e vlerësimit, për të qenë më të hapur me popullatën, ka njerëz që ndoshta edhe nuk kanë qenë, që binë e bëjnë, domethënë, por që kjo është vështirësim, ana humane duhet bërë sepse dëmi është dëm. Pas mbylljes së procesit të vlerësimit do të procedohet me fazën tjetër. Ligji përcakton që raporti i hartuar do të konfirmohet nga institucioni i prefektit. Në kozgjatin e vet të vendimit të ministrave gjithkohë duke përfshirë procesin e konstatimit, që është brenda 5 ditës, ku dhe qytetarët dhe banorët i denoncojnë ndodhitë e tyre në përshpia, dhe mas kësajt, pjesa dhe brenda 15 ditës, duhet të mbyllët si, që e përcakton ligji, si struktur që ka mbyllur komplet procesin e konstatimit dhe të vlerësimit. Ligji përcakton që do konfirmohet, është mbështetur nga institucioni prefektit. Dhe në basi me miratimin e prefektit, shikohet fatura financiare, shikohen fondet e bashkisë, dhe kur ky kapacitet është shumë i madh, atëherë i drejtohet detyrisë përgjithshme për gjë që është shteti. Hapi përmbyllës do të jetë dëmshpërblimi banorëve, banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti 21 shtatorit që goditi qytetin bregdetar.